Të gjithë me shkollnate, nga Leonard Vizi. Pandemia po na tunde po na shkund. Po na shkund tani që po përjetojmë, por ka marrë masa për të ardhmen e saj, që ta kemi në vëmendje edhe shumë vite më pas. Sepse gjurmët që po lë tani nuk do të mund të shlyhen aq lehtësisht, thjesht me një vaksin dy dozë mbyllur. Pandemia ka avaze shumë. Mos kujtoni se do ta shkulim me Pfizerin amerikan, as me AstraZeneca-n britanike, dhe as me Sputnikun rus. Pas do ta kemi tër jetën. Për ditë njoftohemi për fatalitetin e jetës njerëzore, kolaps të sistemit mjekësor, bukosit e ekonomisë, por edhe asfiksit e arsimit. Nëse nuk ndihem fort sot, se jemi në valin e luftës përmbjetes, do të ndihet nesër, kur të jetë nënshkruar armë pushimi dhe të fituarit të dalin më të fituar, ndërsa humbësit, si gjithmonë, më të humbur. Por të ndalemi tek arsimi, sepse disa klishe të vendosura nëpër mure shkollash na mësojnë se shkatrimi i arsimit çon në shkatrimin e popujve. Nga njëra anë kjo duket si parullë armiqësore, po varet kush e ka thënë, se për arsimin kanë folur plot burra të mençur. Gjithsesi, nga arsimi varen shumë gjëra. Por të bëjmë një retrospektiv të shkurtër. Njëherë një kohë kur njerëzit merrnin 5000 lekë rrog, kishin halle shumë mezi hidhnin muajin. Detyroheshin ta bënin shkollën në mbrëmje. Një ditë po e një ditë jo. Pra arsim 3 herë në javë. Me sakrifica vlla, me sakrifica. Ca vite më vonë doli moda e korespondencës. Gjendje e mirë, sa pa hiç. Shkoje në sezon dhe jepje provimet dhe nuk strumundoheshe nga ora 16 e pas ditës deri në orë 21 të mbrëmjes. Sot jemi në kohë moderne. Ka dal moda online dhe testeve të shpejta. Investimi më i madh në familje është ose një laptop me procesor të fuqishëm dhe hard disk shumë gigësh, ose një celular me të njëjtat të dhëna. Rrikëm kryq në minder dhe vendos lodrën përpara. Në ekran të shfaqet pyetësori. Fjala vjen kur mbërritet Skënderbeu në Kruj. Më 1440, 1443, 1800 apo 2010. Ai që teston një urit, vendos një kryq ku t'i mbushet mendja edhe sikur të mos e ke dëgjuar kur emrin e heroit kombëtar. Po i ra shansi ta vendos aty ku duhet, merr 10 me yll. Por nuk lodhet të vras mendjen as pak e të shkruaj jo si u motivua Skënderbeu për të kthyer në AD, jo po si e braktisi fushën e luftës kundër Janosh Hunjadit, jo po me sa kalorës rendi drejt Dibrës, e ca yçkla të tjera si këto. Ne që u shkolluam me kurrikulat e shkollës lindore, hoqëm keq dhe shkruanim nga 4 faqe fletore në një provim. Tani gjërat janë thjeshtëzuar, se dhe kohë nuk ka shumë. Njerëzit janë me punë. Ritëm usta, ritëm. Statistikat thonë se pas luftës së dytë botërore, në Shqipëri kishte 80% analfabet. Domethënë det hesapi. Por 10 vjet më pas, në vitin 1955, u pretendua se çdo shqiptar nga mosha 40 vjeç e poshtë të paktën dinte shkrim e këndim. Sa të lexonte gazetën ku flitej për vendimet e plenumit. Enveri na nxorri nga analfabetizmi dhe këtë për çudi e pranojnë dhe kundërshtarët e tij më të betuar. Ju bëft dita 1000 arepi. Në vitet 70 të shekullit të kaluar, si e kishin marrë disi veten dhe ca e ca ishin diplomuar nga vendet e bllokut, nisi dhe ambicia për të pasur jo më 4 klas, as për të mbaruar me sukses 7 vjeçare në atëhershme, por lufta nisi të bëhej për të pasur një shkollë të mesme. Në vitet 80, po të një shekulli më parë, përplasja për të marrë një të drejtë studimi ishte kthyer në trendi, pëlqej shumë juridiku, gjuhët e huaja dhe Instituti i Lartë i Arteve. Bashkë me kërkesën për arsim, kishte nisur dhe korrupsioni, i cili arriti deri aty sa në kombim të një dege të mirë dhe me perspektivë të linin çelçat e vespas në torë. Ishte rritur mirëqenia. E po për fëmijën gjithmonë bëhen sakrifica. Është një lloj si të lësh në dorë një dekani të sotëm çelçat e një bendi GLE prodhimi vitit 2020. Por sot mundësitë janë edhe më të mëdha. Për korrupsionin e kam fjalën. Në Tiranën e atyre viteve, të hidhi një sy shtrembër nëse thoshe se të mesmen po e vazhdoje në mbrëmje, tek shkolla e cila mbante emrin Konstantin Kristoforiti. Se kështu, tregoje veten që nuk kishte aq suksesshëm rezultatet sa prindrit të bënin Kabul, të ishte një risk nga goja, vetëm e vetëm që të bënin me shkollë dite. Në të kundërt, të kishin plasur të punoje si punëtor pa kategori, që do thoshte se nuk mund të merrje dot më shumë se 4000 lekë të vjetra në muaj. Kamallëk me demek. Je bërë si shkollnate, ishte një sentencë fyese që shkaktonte humor në ato vite, sepse mendohej gjithsesi që të rinjtë që kishin një lloj standardi në familje, pra kishin rroga që rrotulloheshin te 7-8000 lekëshi, ta ndiqnin shkollimin në mënyrë lineare, 8 vjeçare, shkollën e mesme, universitet, të gjitha ditën dhe pa i shtrënguar këpuca. Pasi siç thuhej në atë kohë, fëmijët sot i kanë të tëra të mirat, prandaj turbohen. 30 vite pasi fituam demokracinë,
e ndryshuam mënyrën e jetesës, zëvendësuam dhe kurrikulat demode të lindjes me sistemin e Venecias. Të gjithë janë kthyer shkollës me korrespondencë, online do me thënë, ose si shtuaj në jargonin e dikurshëm, shkollë nate. Këtu nuk ka faj qeveria, sa mos ma merrni për jangëllësh. Jo, këtu fajna e ka pandemia. Pëmbushet viti ku fëmijët të rritur po zalisën rrugëve e lokaleve, sepse shkollave u është vëndryni, dhe shumica absolute e fëmijëve atë duan të mos shkojnë në shkolla. Rrof pandemia, ndërkohë që janë larguar nga jeta sociale dhe duken më shumë si eremit. Tani më nuk njohin më as mësuesit, as pedagogët, as shokët e klasës apo të kursit. Periudhë kalimtare të thoni ju. Padyshim, tranzicion brenda tranzicionit. Boshlloqe dhe ndeqe sa të duash, por do t'i mbush koha, se koha është ilaçi i të gjitha të këqijave. Tani, po të zuri do t'a heqësh, se pandemin nuk e shpikëm ne. Thjesht e kemi në paket, full option. Por mos u çuditni kur disa vite më vonë, këta që do të marrin diplomat e shkollës së natës, do të marrin dhe gazin bashkë me frenat e shtetit në dorë, mjekësin, arsimin, drejtësin. Ndaj, shteti si që ka vajtru këto 100 vjet, sërish rakapjerti të shkoj, se ata që tëftesat i kanë marrë ditën e kanë zënca, po e mbajnë frymën në Gjermani e Kanada. Ndërsa këtu, do të mbeten vetëm ata që s'kan shkollë hiç e s'kan kuven, ose ata me shkollë nate,